Jo me zakovë vetëm. Jo, për më kënd kiçe. Për shembull pika e këtyreve që na tumrana Albi, edhe Besi është kok radialit, a din për ta thëmë kështu. Faleminderit. S'kena nevoj a din me ditë shumë për me kuptu pak, a din mjafton me pak sen ashtu me analizu di kanë edhe shqiet që është një djali shkëllqyshëm, edhe Albi do më thonë që është në firma me pull që ka lujtë, është një vajzë fantastike, ka një karakter te për ndërtun që në ashtu ajo e për shembol plët grave që i stereotipizojnë, a din në rastet e tila edhe shesin moral, s'pe që më thonë, a din nuk i kam ato nga kesa, do më thonë nuk i shkon ai sant se unë isha tut ose diçka të tillë, apo din, nëse më ndonin diçka njerëz për atë punë. Po thjesht nuk kish të hek, a din atë kuptimin si synim për arritje, a din. Kur jemi te Big Brother, po do më ta bëni pyetje shep. Po çfarë të pas nga atë se i martum lakman vlla. Ma, vlla jam, se mdimesh. Po që shmarru të synin, ngrus martume, e guhen për jashtë. Ma, vlla, që kështë dhe, po kumira këto. Po unë edhe pse jam i martum, unë jam aktor, si mujtë më pa pyti. Po që jam dek? Po, unë jam aktor, me mu, $1 million që dhe pse i të pyti. E, s'mole, unë atje. Po në gjekë. Po du me të pyti, në Big Brother, cila nga femrat, për ty, është më seksi? Më seksi. Aty në Big Brother. Vishë më stu i besi se... Po veç që jemi zakovës në vjetë. Jo, bre. Ku dhe më dhe me shkëllgua, bre. A të do këna djali mirë, vishë pak i dhe ishë. Jo, vishë për një, një zakovës të i fëllë të veshë, të një më pëtut në. A një vë mërë? A një vë shë atash. A të do këna djali mirë, vishë pak i dhe ishë, bre. Shumë e lanë koleki. Plus ki flok. Po, jam pak artist, i kazova. Përmënoj, si ftyrë, kjo Alba është okej, adin, është nice, është nice. Bën, a? Bën. Bën, tha. Alba është okej, bën. Bën, e kalon Pragin, si nisma. Si trup, së përdi, si trup, kjo tjetra që kini, kjo me këtë, shë pa të emnin. Kaderi. Kaderi, është ma okej. Për shien të eme, nuk më dogën e sa mi shkull flokt, po... Shkull flokt. Okej është, avdin. Santjane është okej. Santjane një, se kom pasë në gjeneratë në shkullë filore. A, se e kom pasë, kur ta thash më s'pëthët se kom pasë në eksen tjetër. Jo, mërë, si pas më djetë më e veni vogë. Se në shafë, ej, se si djetë, ta shti une që kalëzëj, gjinja si djetë a kalëzëj, ne jo. Une që kalëzëj, i drejdjali për kalëzën. Jo, së kom pasë nga rkesa, po e di që jetoj me një shushni që jena këgjatë misterjaz. Dhe me thonë si pas të e një kombinim prej tri jam me bo një. A i ra që ashtu? Dikuj në aftyrën, dikuj trupin, dikuj... Copa, copa, mëntoj, gëgja mire mëntoj një. Mëj me thonë Alba, adin, po se di ka karakterit, këto, okej. Ka karakterit, kështë të pëlqen? Albi.